Flasim tani për pandemin edhe 5 vdekur dhe 296 raste të reja me COVID-19 janë shënuar në 24 orët të fundit në vendin tonë. Kryeministri Hoti sa i takon masave të reja anti-Covid ka bërë me dije se ato do të finalizojnë deri të premten. Masat anti-Covid duhet respektuar në përpikmëri edhe gjatë festave të fund vitit. Kështu ka apeluar Ministri Shëndetësisë Arment Zemaj gjatë një takimi që pati sot me i peshkvin e Kosovës Dot Gjergji. Që masat aktuale të mbesin në fuqi rekomandojnë edhe nga Asociacioni i Komunave të Kosovës. Sazan Ibrahimi, drejtor ekzekutiv, thotë se gjatë një takimi që kanë pasur të hënën me kryetarët e komunave dhe zyrtarët të qeverisë së Kosovës, është rekomanduar që të mbesin në fuqi masat aktuale. Në takimin e këshillit kryetarëve, e cili është para disa ditëve me përfaqësues të qeverisë së Republikës Kosovës, këshilli kryetarëve në kuadër të asociacionit të komunat të Kosovës kërkojnë nga niveli qendror që masat aktuale të vazhdojnë. Do të thonë që mos të ketë ndryshime, po pasi që masat aktuale kanë treguar rezultat pozitiv dhe kjo po shihet në teren, si edhe me numrin e të infektuarve, atëherë është një konkludim i përbashkët që të vazhdohet me masat aktuale. Si pas masave aktuale, shërbimet e hotelerisë dhe gastronomisë lejohen të punojnë nga ora 5 e mëngjesit dhe në orën 19, por gastronomët po kërkojnë që urgjentisht të bëhet lirimi i masave për festat e vitit të ri. Qeveria, çdo mas cilin e ka marrë, do thot, çdo kufizim cilin e ka bo, na kemi kuftu që ajo nuk ka qenë efektshme, sepse qytetarë të vendit tonë, natyrisht që momente, do thot, sidomos të vikendeve, apo të festave të fund vitit, apo për çdo lloj feste, ata synojnë që t'jenë të relaksuar, dhe me gjitha ta nuk mund t'i ndalim një këta njerëz, sepse gjithmonë kemi pas praktikisht që kanë qenë për vendet e rajonit ose edhe vendeve tjera të botës, që cilat i kanë vizitu edhe jenë shpëndat dhe të mjetët tonat, qëtëtarve tonë në për vendet tjera, ku edhe në fakt nuk është luftu në mënyrë të sakt pandemia. Infektologu i QKUK-s, Ali Ameti, apelon që qytetarët të respektojnë masat në fuqi edhe gjatë festave të fund vitit, në mënyrë që të mos shpërthej virusi. Natyrisht fundi i vitit është një fund kur bëhen festa të ndryshme, urime, bashkime familjare e kështu me radhë. Sidoqoftë, unë mendoj që ne ende duhet të vazhdojmë që të kemë kujdes maksimal në zbatimin e masave ekzistuese. Mbajtja e maskave, distancës fizike, higjienës personale dhe kolektive duhet të respektohen në mënyrë maksimale. Me gjitha të, masat e reja për fund vit nuk dihet ende se kur pritet të jetësohen.